Mama, mirë se u gjithë gjithëve, sot është e martë, 10 mars, dhe këto janë ngjarjet kryesore të kësaj mbrëmjeje. Ka pasur zhvillime të minutave më të fundit në Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Tom Doshi ka kërkuar ekspertizë ndërkombëtare. Monika Kryemalli ndodhet në këto momente për dëshmuar në prokurori, ndërsa nesër në orën 9 porositet si dyshuar. Ritan Prifti mbështet komplotin për vrasjen e Tom Doshit, thotë se nuk ka frikë ta pohojë këtë ndryshe nga Mark Froku, pohon gjithashtu se ka ardhur koha të rikthehet në politikë. Masakër në Tiranë, burri ekzekuton gruan, vjerrën dhe veten, pasojat fatale për fëmijët e mbetur jetim. Por çfarë ndodh me ta në këto momente? Si i trajton shteti? Në më pak se 48 orë kemi 6 fëmijë të mbetur jetim për shkak të vrasjeve që kanë bërë baballarët e tyre të nënave dhe vetvetes më pas. Manjole Hasa do të na sjellë të dhënat se çfarë ndodh me këta fëmijë jetim pas pak. Gjykata ka dënuar me 35 vjet burr Kostandin Xhuvanin për 4 vrasje. Andi i Qosja ka ndjekur seancën e sotme, por edhe zhvillimet debatet që ka rreth kësaj çështjeje delikate, si dhe argumentat e gjyqtarit për dhënien e këtij vendimi pas pak. Do të jemi edhe me Erblina Amilen drejt për së drejti, pasi duket se çmimet kanë pësuar një rritje, cilat janë ato që janë rritur konkretisht sipas Instatit, do t'i kemi në informacionin tonë në kryesor të këtij edicioni lajmesh. Proteste e opozitës shtyn për të premten derbin e kryeqytetit mes Tiranës dhe Partizanit. Policia nuk mori përsipër garantimin e sigurisë. Është Blendi Tafaj që do të na jap detaje se çfarë ndodhi realisht, ndërkohë që për protestën ka folur në Strasburg edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë takimeve të sotme, por nisim pa humbur kohë edicionin me ngjarjet më të fundit. Rreth orës 19:30 minuta ka hyrë në ambientet e prokurorisë krimeve të rënda për dhënë dëshminë e saj, deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemalli, njëkohësisht edhe bashkëshortja e kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta. Duket se paraqitja e saj në prokurori nuk ka qenë njoftuar më parë gjatë ditës së sotme dhe mund të ketë ndikuar një status, një reagim i deputetit Tom Doshi në orët e pasdites ku përmendej emri i zonjës Kryemalli në këtë thirrje, që nëse vërtet nuk ka qenë e njoftuar për median, por nuk dim në këto momente nuk i kemi informacionet e plota nëse zonja Kryemalli ka qenë e njoftuar me kohë dhe e listuar, e thirrur nga prokuroria, apo është një reagim i menjëhershëm pas akuzave që ngrinte Tom Doshi në reagimin e tij në rrjetin social të ditës së sotme. Sa po të ketë një informacion më shumë, ajo vazhdon të jetë ende në ambientet e prokurorisë krimeve të rënda. Një deklarim të saj në dalje, jemi duke ndjekur drejt për drejti dhe radio televizioni Ora News do t'ua jap më një herë. Por çfarë tha në fakt Tom Doshi në reagimin përmes rrjetit Facebook? Ai bëri publike disa fakte dhe shqetësime, siç i quajti ai. Deputeti i përjashtuar nga grupi socialist deklaroi se nuk ka bashkëpunuar kurrë me Sali Berishën dhe Partinë Demokratike dhe ndër tjera në këtë postim thekson se nuk do të bashkëpunoj me të, nuk ka ndërmend të bashkëpunoj me zotin Berisha. Por sipas Doshit, hetimet që po zhvillohen ndaj akuzave të tij janë të dekonspiruara pasi prokurori i përgjithshëm ndaj krimeve të rënda kanë gjallur dyshime se po bashkëpunonin me të akuzuarin. Doshi hedh idenë një gjykimi, një ekspertizë ndërkombëtare për ta zbardhur të gjithë këtë histori, si dhe kanë ngritur dyshime të tjera në lidhje me garancinë dhënë nga shteti për mos arrestimin e të ashtu quajturit porositi atentatit ndaj tij Fatjon Skënderaj. Por personi në fjalë që në këtë çështje njihet edhe si Toni, pritet të paraqitet nesër për dëshmuar në prokurorinë e krimeve të rënda rreth orës 9 të mëngjesit. Por ka pasur një tjetër reagim po në orët e pasdites pas reagimit të Tom Doshit nga Lëvizja Socialiste për Integrim nga Luan Rama, i cili ka bërë thirrje që këtë çështje dhe të gjitha dosjet, akuzat që ka Tom Doshit të çojë në prokurori. Duket se do të kemi ngjarje në prokurorinë e krimeve të rënda, sapo të jenë më të qarta, do t'ua japim më një herë të nderuar zonja dhe zotrinj. Megjithatë, problem është edhe fakti se gjatë paradites është ndjekur po me kaq vëmendje, pavarësisht se detajet kanë qenë pak në dispozicion, por paktën është reaguar nga vetë ai që është marrë në pyetje nga prokurori Dritan Prifti, i cili ka thënë se unë nuk kam frikë ndryshe nga Mark Froku që ta pohoj se është e vërtetë që ka pasur një komplot për vrasjen e Tom Doshit. Ja dhe reagimi i tij. Dritan Prifti, i emrit të cilit u lakua gjatë deklaratave publike nga kreu i kuvendit si personi përfshirë në skenarin Doshi, ka dëshmuar në prokurorinë e krimeve të rënda, por jo si person që ka dijeni mbi rrethanat e ngjarjes, por si një njeri që denoncon tentativën e vrasjes së një deputeti. Nga koha që unë vija në prokurori për të denoncuar korrupsionin, dhe deri sot që vi për të denoncuar një vrasje politike ndaj dy deputetëve, kemi ecur shumë mbrapa. Qeveritarët tanë jo vetëm vjedhin, abuzojnë me taksat dhe fondet e njerëzve, por tashmë
kanë marrë përsipër ta zgjasojnë vrasjen e deputetit. Në 2 orë 20 minuta dëshmi, Prifti tha se ka deklaruar gjithçka dimbi çështjen Doshi, duke qenë i dyti pas tij që deklaron se kjo histori komploti nuk është një film, por një rast i vërtet. Jam informuar për këtë histori nga muaj tetor. Ky person ka porositur vrasjen e dy deputetëve të kuvendit. Ka pasur një komplot ndaj zotit Tom Doshi, ka pasur një skenar të mirë menduar për të vrarë deputetin Tom Doshi. Dëshmia e Priftit në prokurori erdhi pas ftesës së organit të akuzës, pas një deklarate që Ilir Meta bëri nga kuvendi. Prifti ishte shprehur publikisht se atentatin ndaj Doshit ishte një shenjë hakmarrje për mbështetjen që deputeti i larguar nga Partia Demokratike i kishte dhënë për të publikuar vidjen e aferës 700.000 eurosh në vitin 2011, e cila solli dhe dorëheqjen e Metës nga posti. Nuk më tremb asnjë lloj presioni dhe asnjë lloj denoncimi dhe asnjë lloj kërcënimi që mund të bëj Ilir Meta apo njerëzit pranë tij. Nëse Mark Frogu ka halle të tjera dhe për shkak të këtyre halleve dëshiron mos të tregojë të vërtetën, unë nuk kam ashtu hallesh dhe janë taktika që dhe pulat e mia në Koplik i kuptojnë dhe jo më shqiptarët. Unë kam 2 vjet që në fakt nuk jam aktiv në jetën politike, por me sa duket, po vjen koha që të rikthehem përsëri në politikë. Një ditë më parë, për këtë çështje dëshmuan në prokurorinë e krimeve të rënda ish kryeministri Berisha, si dhe deputetët Mark Froku dhe Tom Doshi. Seanca ballafaqimit mes tyre u zhvillua me tone të larta dhe tension, pasi secili prej tyre i ka qëndruar dëshmive të dhëna në hapin e hetimit. Deputeti Froku, i cili njihet për miqësinë e tij të madhe me deputetin Doshi, ka deklaruar se s'ka asnjë dieni për një komplot për vrasjen e Tom Doshit, ndërsa ky i fundit pretendon se ai ka sinjalizuar i pari për këtë eliminim. Parlamenti Europian dhe Bashkimi Europian e mbështesin iniciativën e Partisë Demokratike për dekriminalizimin e politikës shqiptare. Kryetari i Partisë Demokratike Basha u shpreh kështu pasi mori pjesë i ftuar në Strasbourg në konferencën me temë zhbërja e standardeve demokratike dhe sfidat e Shqipërisë në integrimin europian. Çështja Doshi dhe akuzat e hedhura ndaj drejtuesve më të lartë e institucioneve shqiptare kanë shqetësuar edhe institucionet europiane. Kreu i opozitës Lulzim Basha gjatë fjalës së mbajtur në Strasbourg theksoi se ngjarja e fundit ka shkaktuar një tronditje të thellë në institucionet e Bashkimit Europian. Plasja e skandalit brenda majorancës, sipas cilit prej 6 muajsh kryetari i kuvendit është i akuzuar për vrasjen e dy deputetëve me pagesë, ndërsa kryeministri dhe ministri brendshëm janë përpjekur ta fshehin, ta mbajnë të fshehtë këtë ngjarje, si nga opinioni publik ashtu dhe nga procesi i duhur ligjor, është një tronditje e thellë, ka shkaktuar një tronditje të thellë në institucionet e Bashkimit Evropian, tek europarlamentarët, tek përfaqësuesit e këtyre institucioneve. Basha ka deklaruar se ka gjetur mbështetje për të realizuar dekriminalizimin e politikës shqiptare si një nevojë të menjëhershme. Janë këto institucione që kanë dhënë mbështetje për dekriminalizimin. Është Parlamenti Europian që u angazhua në fund të vitit kaluar për dekriminalizimin. Dhe sot, këtu në Strasburg, në praninë të këtyre institucioneve, është theksuar nga bashkëforcët e mi se nevoja për dekriminalizimin e politikës shqiptare është më akute se kur më parë. Kreu i opozitës Lulzim Basha zhvilloi edhe një sër takimesh midis të cilave edhe me komisionerin për politikë fqinjësore europiane dhe negociata për zgjerim Johannes Hahn, si dhe me eurodeputet. Protesta e opozitës do të shënoj nisjen e aksionit për të pastruar politikën, por edhe të gjithë vendin nga sundimi i ligjit. Kështu e deklaruar kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili u shpreh se Meta nuk mund të sfidoj as drejtësinë, as popullin. Nën kryetari i Partisë Demokratike, Edi Paloka ka theksuar se ka filluar numërimin mbrapsht për Ilir Metën, si kryetari i kuvendit të Shqipërisë. Sipas tij, në kushtet kur është nën akuzë drejt për drejt për porositjen e vrasjes së dy deputetëve, ai nuk do të mund të sfitoj ligjin, kushtetutën, drejtësinë dhe popullin. Duke qenë numri 2 i shtetit, Ilir Meta e pengon drejtësinë dhe ushtron pushtetin e tij për ta ndalur hetimin dhe zbardhjen e të vërtetës. Qytetarët presin vetëm një fjalë nga ai, që t'jap dorëheqjen. Sipas Palokës, të njëjtën shqiptarët do të nisin aksionin për të çliruar politikën dhe vendin nga sundimi i krimit. Të njëjtën shqiptarët më të bashkuar se kur do të nisin aksionin për ta çliruar politikën, parlamentin dhe vendin nga sundimi i krimit. Nuk do të ndalemi derisa e drejta triumfojë. Të gjithë të bashkuar me 12 mars
në orën 11 në sheshin Skënderbej. Ndërkohë, Forumi Rinor i Partisë Demokratike për të dytën ditë të radhës i ka protestuar para zyrës së kryeparlamentarit Ilir Meta, duke kërkuar dorëheqjen e tij dhe përballjen me drejtësi si deputeti thjesht. Ndërkaq Petrit Vasili, kreu i grupit parlamentar Televizisë Socialiste për Integrimi, ka bërë thirrje opozitës ta ndalë bojkotin e kuvendit dhe të bëhet pjesë e diskutimeve dhe miratimit të ndryshimeve në kodin elektoral. Kryeparlamentari Meta u shpreh gjithashtu se këtë javë Komisioni i Ligjeve do të mbajë një mbledhje jashtë radhe për ndërhyrje në kod që janë kryesisht teknike. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Petrit Vasili, i bëri thirrje opozitës të mos bojkotoj komisionet parlamentare, por të jap kontributin e saj në ndryshimet në kodin elektoral, që janë kryesisht teknike. Pengesa e vetme, deri në këtë moment, me gjithë përpjekjet e mëdha dhe durimin pa fund të majorancës, kanë qenë pikërisht mungesa e plot e vullnetit të opozitës për të përfshirë në këtë proces, dhe pikërisht për këtë arsye, unë jam këtu, për t'i bërë thirrje opozitës të ndërbraktisë përfundimisht qëndrimin bojkotues dhe refraktar, por të bashkëpunojë ashtu siç ka qenë edhe fryma e marrëveshjes së 24 dhjetorit. Ndryshimet në kod kërkojnë 3/5 e votave, të cilat majoranca aktuale i ka, por shumica ka shprehur qartë qëllimin e saj, që në këto ndryshime palët politike të jenë dakord. Megjithatë, në përgjigje të Ora News, Vasili thanë se pritja e ka një kufi. Ne pasi parajgjykime kemi pritur, dhe do vazhdojmë të presim me këtë frym, por sigurisht brenda atyre limiteve që edhe kushtetuta ne na imponon. Shqetësim për vonesën në ndryshimet në kod shprehu edhe kryeparlamentari Ilir Meta në një takim që pati me koalicionin e vëzhguesve vendor. Madje numri 1 i kuvendit konfirmoi se Komisioni i Ligjeve do të mbajë një mbledhje jashtë radhe për këtë çështje gjatë kësaj jave. Nga ana tjetër, koalicioni i vëzhguesve vendor propozoi miratimin e një kodi etike nga të gjitha subjektet politike në garë që do të vijë në përdorim para dhe gjatë fushatës elektorale. Meta theksoi se është shumë e nevojshme që jo vetëm ky kod, por edhe kodi etikës së deputetëve tashmë i përfunduar, edhe me mbështetjen e OSBE-ODIR, të firmoset sa më parë nga të gjitha palët politike. Përbërjen e opozitës në parlament, ashtu siç bëhet në të gjitha vendet e tjera demokratike, madje edhe në Bashkimin Evropian ku ju aspironi të bëheni pjesë, ka folur sot në një intervistë që ka dhënë ekskluzive për edicionin qendror të lajmeve të Ora News, edhe Lajçak, zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme dhe i çështjeve europiane të Slovakisë, do ta ndiqni rreth orës 9:20 me një herë në përfundim të lajmeve kryesore. Do ta vazhdojmë debatin, fakt sepse opozita pavarësisht këtyre thirrjeve edhe të ndërkombëtarëve ka braktisur sot mbledhjen e Komisionit të Ligjeve dhe i kërkoi majorancës të mos rrëzoj me forcën e kartonave mocionin për shkarkimin e Ilir Metës. Pas largimit të opozitës nuk munguan debatet edhe për nivelin e dobët të mbrojtjes së ligjeve nga institucionet. Opozita i ka kërkuar majorancës që të mos provokoj me forcën e kartonave për të rrëzuar mocionin e mosbesimit për kryeparlamentarin Ilir Meta, por të reagoj e të marrë masa për rastin e kërcënimeve me vrasje të dy deputetve. Mos provokoni as opozitën dhe as qytetarët me kërkesën e ligjshme që ata kanë për largimin e kryetarit kuvendit nga detyra. Së dyti, prej një jave, në kryetari komisionit, i këtij komisioni, të ka kërkuar që të mbash një qëndrim si kryetari i këtij komisioni, ku ndodhen dy deputet të kuvendit, ndaj të cilëve është porositur t'i vijë tritol për të larë hesape politike. Pas këtij qëndrimi, opozita ka braktisur mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, duke refuzuar të dëgjojë dhe deklaratën e kryetarit Fatmir Xhafa. Përballemi me qytetarët dhe lini arrogancën. Ne rendite kemi vetëm rendin me qytetarët. Faleminderit. Po a duhet të dëgjosh tash, se pastaj thua që flet kur iki unë. Po të rritë në dëgjoh, mua. Në një linjë me kolegët e Partisë Demokratike ka qenë kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu. Ka shkelur kodin e procedurës penale në më shumë se 4 nene. Kushe?
qeveria, ministria brëndshme dhe një pjesë e lartë e drejtuesve të qeverisë shqiptare. Po çfarë bëjnë dy prokurori? Dhe ne po e ngrem këtë çështje që unë nuk tash bëjmë prokurori as pak. Ka një detyrë parlamenti të kontrollojë zbatimin e ligjit nga qeveria. Nëse duhet edhe pamelia të bëjmë një debat tonin brëndshëm se kush është funksioni i këtij komisioni e çfarë mund të bëjmë akoma më mirë për të mos lejuar që fenomene të tilla të ndodhin. Në mungesë të opozitës, debatet në komisionin e ligjeve nuk kanë munguar dhe në radhët e mazhorancës. Deputetët e mazhorancës kanë shprehur rezerva për nivelin e mbrojtjes së projekt ligjeve nga institucionet. Vini këtu nuk është pazari i zgjallë, që kur vini. Edhe në mënyrën si vini ju. Dakor? Unë e ligjë së përkarë, nuk e... Ja, dashë më të këtë ashtë. Dashë, me ndojë dhe një. Jo, nuk e më të këtë. Ka pyetje tjera? Gjykata e Tiranës e ka dhënë verdiktin e saj sot 35 vite burg për Kostadin Gjuvanin dhe vrasin e 4 fish që kreu nëntorin e kaluar. Andiqosja ka ndjekur seancën e gjyqit, madje dhe argumentet e gjyqtarit për këtë vendim që da. Çfarë debati ka realisht, Andi, në lidhje me dënimin që mori Gjuvani për 4 vrasit e kryera, por edhe faktin se është dënuar 35 vjet nërko që janë 4 vrasje? Mirëmbrëma, Ilva, është komunikuar sot vendimi përfundimtar lidhur me lidhur me Kostandin Gjuvani. Kështu duhet teksuar fakti se në momentin që gjyqtari Sokol Toma i ka komunikuar vendimin, asnjë nga familjarët e Gjuvani nuk kanë qenë të pranishëm në salën e gjyqit. Ndërkohë që më herët prokuroria kishte kërkuar burgim për jetë ndaj Kostandin Gjuvanit, por Gjuvani ka përfituar gjykim të shkurtuar fal bashkëpunimit që ka pasur me gjykatën. Kërkesë kjo e bërë nga mbrojtja dhe e pranuar nga gjykata. Ndërkohë që duhet teksuar edhe një fakt tjetër, Ilva. Po. Që pjesë më të madhe të 35 viteve burgim, Gjuvani do t'i kalojë në një nga burgjet e sigurisë së lartë në vend, kur dihet fare mirë që Gjuvani akuzohet për vrasjen e 4 fish, ngjarje kjo ndodhur në datën 4 nëntor në një nga lokalet e kryeqytetit përballë rrugës së Elbasanit. Për më tepër detaje ju ftojmë të ndjekim kronikën. Edhe pse i akuzuar për 4 vrasje, Kostandin Gjuvani i ka shpëtuar burgut për jetë duke u dënuar kështu, me 35 vite heqëlirie. Nëse do të bëjë një më një vitet e dënimit, që i ka dhënë gjykata djali ish deputete socialiste Luiza Gjuvani, do të lërë qilin në moshën 61 vjeçare. Gjykata e Tiranës ka dhënë vendimin për masakrën e datës 4 nëntor 2014, ku mbetën të vrarë në një lokal natë pranë rrugës e Elbasanit, Edison Jaho, Enea Gjaj Arber Demiraj dhe shtetasi italian Gian Paolo Azzola. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë së Tiranës për deklarimin e fajshëm të të pandehurit Gjuvani dhe dënimin e tij me burgim të përjetshëm, por Gjuvani përfitoi nga ulja e dënimit me 1/3 për shkak të gjykimit të shkurtuar. Gjykata bazuar në 384, 390 dhe 190 të Kodit procedurës penale vendosi. Deklarimi fajtor të pandehurit Kostandin Gjuvani, i biri Gjergj dhe Luiza Gjuvanit, i datëlindjes 24 qershor 1989, për kryerjen e vepres penale të vrasjes në rrethana të tjera cilësuese, me pasojë vdekjen e 4 shtetasve dhe në bazën e 69 paragrafit të Kodit Penal dënon atë me burgim të përjetshëm. Bazuar në 55 të Kodit Penal, bisaktimin e dënimit të vetëm për kryerjen e disa veprave penale, i pandehurit Kostandin Gjergj Gjuvani dënohet me dënim të vetëm me burgim të përjetshëm. Në zbatim të 9406 paragrafi 4 të Kodit Procedurës Penale, gjykata zëvendëson dënimin e burgim të përjetshëm me dënim të vetëm përfundimtar për 35 vjet burgim. Vuajtja e dënimit do të fillojë nga data e arrestimit në flagrancë 4 nëntor 2014. Vuajtja e dënimit do të kryhet në një burg të sigurisë lartë. I pandehuri Gjuvani, në seancën e një dite më parë, kishte kërkuar nga trupi gjykues ta gjykojnë drejt çështje në ngarkim të tij, duke justifikuar se ka vepruar në gjendje jo të mirë mendore, në efektin e drogës dhe alkoolit, gjë që nuk u pranua nga gjykata. Në momentin e dhënies së vendimit nga gjykatës tona, asnjë nga familjarët e Gjuvanit nuk ishte i pranishëm në sallë. Kostandin Gjuvani do të vuajë dënimin në një nga burgjet e sigurisë lartë në vend, ndërsa nuk lejohet lirimi i tij me kusht. Pra, do t'i vuajë të plota 35 vitet të heqjes së lirisë. Nuk kanë fund ngjarjet makabër në Shqipëri. Në Tiranë sot një 33 vjeçar vrau gruan, vjerrën, më pas edhe veten dhe gjithë skena makabre ka ndodhur në prani të 3 fëmijëve të mitur të çiftit. Autori, që rezulton sipas policisë person me precedent penal, nuk pranonte divorcin nga bashkëshortja, e cila edhe më herët kishte denoncuar dhunën që ai ushtronte ndaj saj dhe ka vendosur që ta zgjidhë problemin që ka pasur me familjen fatalisht duke e vrarë atë në banesën e vjerrës së tij në Laprak.
Por problemi nuk mbaron vetëm me vrasjen, problemi është me ata që janë mbetur gjallë pas kësaj tragjedie të radhës. Vetëm në 48 orët e fundit, 6 fëmijë kanë mbetur jetim në 2 krime të ndryshme. Manjole Hasa, më mbroma, ti ke ndjekur sot të pranë shërbimit social, se çfarë ndihme mund t'i ofrojë shteti këtyre të miturve që mbeten në duart e tij praktikisht? Pasojat nuk janë vetëm psikologjike në fakt, sepse në rastin e fundit fëmijët, 3 fëmijët kanë qenë dëshmitar në momentin e krimit. Pasojat mbeten se çfarë mund të bëhet nga institucionet shtetërore për t'i garantuar një jetë sa më normale, shërbim dhe përkujdese. Në fakt ndiqen 3 procedura. Procedura kujdestarisë është e para tek një person i afër në familjes, në qoftë se garanton sigurisht ka një pag, pra kushtet ekonomike dhe në anë tjetër nëse shpreh dëshirën. E vendos gjykata dhe më pas shteti asiston duke i dhënë një pagesë mujore dhe vjetore, 90.000 lekë të vjetra, pra 9.000 lekë të rinj. Dhe në anën tjetër, 250.000 lekë të vjetra në vit për nevojat që mund të kenë fëmijët, pra për secilin nga fëmijët. Në rastin kur nuk ka një familjar që mund të jetë garant, mund të ndiqet procedura e një familje tjetër kujdestare që nuk ka lidhje gjaku, por edhe kjo kërkon procedurë dhe duhet shprehet gatishmëria. Dhe në rastin e fundit është që të merren në përkujdesje nga shteti duke i çuar në institucionet e kujdesit, në rastin konkret në institucionin e fëmijës. Për rastin e Shkodrës, do të jetë xhaxhaj viktimës që ka shprehur gatishmërinë për të mbajtur 3 fëmijë tashmë jetim. Kurse në rastin e Laprakës, shërbimi social shtetëror ka vendosur që, duke qenë se nuk ka pasur një familje që mund të marrin kujdestari, i dërgojnë në institucionet e shtëpisë së fëmijës. Unë bashkë me kolegun Bepin Kolvataj kemi përgatitur këtë material. Brenda 2 ditëve, krimi në familje me 2 të shtënarmësh ka lënë 6 fëmijë jetim. Të veçlit, të cilët kanë humbur prindrit, kanë marrë goditje më të madhe psikologjike. Por çfarë ndodh përtej krimit? Fëmijët mbeten mes katër rrugëve dhe shteti është ai që duhet vendosë për fatin e tyre. Zgjidhjet janë 3 në këtë rast. Me të afërmit e familjes, nëse kanë mundësi ekonomike dhe dëshirë, mund të marrin kujdestarin e tyre. Administratorja sociale e bashkisë apo komunës duhet të bëjë verifikimet përkatëse. Mundësia e dytë është ajo e familjeve kujdestare pa lidhje gjaku, ndërsa e treta është ajo institucionale në shtëpinë e fëmijëve. Ekleva Bisha, drejtori i shërbimit social shtetëror, thotë se në varësi të zgjidhjes garantohet edhe ndihma për familjet kujdestare. Në rastin e vendosjes në familje kujdestare, bëhet një vlerësim nga ana administratorit social për familjen ku mund të vendoset fëmia, kalohet pastaj në proces gjyqësor dhe vetë familja kujdestare përfiton një pagesë të përmuajshme, e cila është 9.000 lekë për çdo fëmijë të marrë në kujdestari, sikurse edhe një pagesë prej 25.000 lekë çdo vit. Varianti i fundit, por që është zgjidhja e fundit, janë institucionet e përkujdesit dhe ky është momenti ku ndërhyn shërbimi social shtetëror. Në ngjarje të tilla të rënda, psikologu duhet të jetë ndër të parët në vendngjarje. Këshillimet janë të nevojshme pas traumës që kanë pasur fëmijët si dëshmitar të krimit. Sociologu Gëzim Tushe thotë se arsyet e këtyre krimeve mund të jenë sa ekonomike, aq edhe për arsye xhelozie, ndërsa fëmijët në këtë rast, siç thotë ai, janë viktima të një instinkti kafshëror. Njerëz si bëjnë ca llogari të ngushta për të zgjidhur në mënyrë instinktuale, me instinkte, do të thosha, me instinkte kafshërore duke zgjidhur një konflikt, pa menduar për atë që i sjellin pas. Trauma më e madhe është për fëmijët. Do mua më erdhi mirë që shumë shpejt në mënyrë urgjente ishte siguruar psikologu si këshillues i parë për të ristabilizuar mendërisht dhe nga pikpamja emocionale këta fëmijë të traumatizuar që kanë parë skena të llaktarshme që jam i bindur jo fëmijët, po dhe një rritur po të shikoj do të doj kohë të mbledh veten dhe të kuptoj se çfarë ka ndodhur. Them që të parët kujdestar të tyre tash duhet jenë të afërmit. Në Shkodër ku krimi në familje lë pas 3 jetim, fëmia më i madh 10 vjeç dhe më i vogli 3, sipas shërbimit social të mitrit janë në kujdestarinë e xhaxhajt e do të jetë ky i fundit që do të marr kujdestarinë e tyre. Personi që mbante fëmijët ishte nipi i gjyshit të fëmijëve. Ai jo vetëm më siguroi që fëmijët do të qëndrojnë pranë familjes, por nga ana tjetër më siguroi që është djali tjetër i cili do të marrë nën kujdestari fëmijët. Ndërsa për ngjarjen në Laprak, shërbimi i social shtetëror ka nisur më një herë interesimin dhe momentalisht këta të mitur janë në kujdesin e shërbimit social. Pas disa ditëve do të shihet mundësia e kujdestarisë së tyre ose do të strehohen në shtëpinë e foshnjës në Tiranë. Duhet ta keni vënë re se jeni besoj të gjithë konsumator, po janë rritur çmimet këtë muaj krahasim me muaj më parë, sidomos rruta perime te Erbina Mile, pse ka ndodhur sipas instancit kjo rritje? Po, Ilva, gjatë muajit shkurt, qytetarët shqiptar kanë shpenzuar më shumë para për
për produktet e shportës dhe kryesisht për frutat dhe perimet pasi si pas Instat janë në grupi që ka mësuar rritjen më të madhe. Kjo ka një anë pozitive pasi kemi pasur një rritje të inflacionit, por nga ana tjetër i ka kushtuar më shumë xhepave të qytetarëve. Gjithsesi inflacioni është rritur vetëm si pasojë e rritjes së çmimeve dhe nuk ka ndikuar këtu rritja e konsumit. Ndërkohë që për muajt në vazhdim sipas ekspertëve pritet që të kemi përsëri rritje të çmimit të fruta perimeve, duke qenë se jugu i Shqipërisë u përfshi nga përmbytjet dhe duhet përmendur fakti që pjesa jugore e Shqipërisë ka shumë rëndësi në prodhimin e fruta perimeve. Për më tepër ndjekim kronikën. Shqiptarët kanë shpenzuar më shumë para gjatë muajit shkurt për blerjen e mallrave kryesor të shportës. Instat ka publikuar raportin ku konstatohet se ka pasur një rritje të konsiderueshme të produkteve kryesore për një tavolinë, midis të cilave të bie në sy rritja e çmimit të zarzavateve me 17.1%, pasuar nga nën grupi fruta me 11.4%, e krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë, në krahasim me një muaj më parë, nën grupi zarzavate është rritur me 26.7%. Ndikim në rritjen e përgjithshme të çmimeve kanë dhënë edhe karburantet, krahasuar me muajin janar 2014. Çmimi i eurodizelit u rrit me 3.4%, ndërsa çmimi i benzinës me 1.9%. Rritja e çmimeve ka bërë që edhe inflacioni të rritet për të katërtin muaj me radhë, duke ju larguar kështu rreziku të deflacionit. Sipas të dhënave të Instat, inflacioni u rrit nga 1.3% që ishte në janar, në 2.3%, duke arritur kështu vlerën më të lartë të muajve të fundit. Por vlen të theksohet fakti se niveli i konsumit nuk ka ndryshuar dhe rritja e inflacionit në nivelin 2.3% ka ardhur e ndikuar kryesisht prej rritjes së çmimeve. Instat vlerëson se rritja vjetore në muajin shkurt 2015 është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pije jo alkolike. Krahasuar me muajin shkurt 2014, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin shërbimi arsimor me 10.2%, pasuar nga grupi pije alkolike dhe duhan me 6.3%. Grupi i komunikim me 3.7%. Sipas ekspertëve, përmbytjet në jug të vendit do të bëjnë që perimet dhe frutat të vijojnë të mbeten të shtrenjta edhe në muajt në vijim. Zakonisht në Shqipëri në periudhën e dimrit çmimet e fruta perimeve janë të larta, pasi nevojat për konsum mbulohen kryesisht nga importi, duke i rënduar më shumë xhepave të qytetarëve. Ndërkaq që dollari ka arritur në nivelin më të lartë ndaj euros në 12 vjet, një nivel rekord. Dollari amerikan ka arritur nivelin më të lartë ndaj monedhës së përbashkët të Bashkimit Evropian euro në 12 vitet e fundit. Një euro sot është këmbyer me 1 dollar dhe 7 cent në Azi, duke shënuar pikën më të ulët të saj prej 10 shtatorit të vitit 2003. Raportohet se dollari është forcuar nga spekulimet se rezervat federale të Shteteve të Bashkuara do të fillojnë të rrisin shkallën e interesit në mes të vitit 2015. Banka Qendrore Europiane, nga ana tjetër, dje ka nisur fushatën e blerjes së letrave me vlerë në shumën prej 1.000 miliard eurosh me qëllim që të stimulohet ekonomia. Më 1 janar të vitit 2002, kur filloi qarkullimi i saj, euro ishte më e dobët se dollari, por prej fundit të vitit 2002 nisi të këmbehej me vlerë më të madhe se dollari. Problemet e euros u shoqëruan nga shqetësimet rreth Greqisë, pasi ministrat e financave të zonës euro u takuan në Bruksel, një ditë pasi kreu i grupit i erën Dijsselbloem i bëri thirrje Athinës që të mos humb kohë, por të filloi zbatimin e reformave. Indeksi që mat dollarin u rrit me 0.3% gjatë sesionit të sotëm në 96.72, ndërkohë që euro ka rënë në 1.963 dollar. Në tregjet europiane, sipas të dhënave të Bankës Qendrore Zvicerane, rezervat në monedhë të huaj gjatë muajit kaluar kanë shënuar rritje. I rikthehemi çështeve në vend. Për shkak të problematikës dhe për shkak se në këto 23 vjet nuk është miratuar një ligj për riciklimin e mbetjeve që ta adresojë problematikën që ka kjo çështje, duket se duhet ishte shumë i rëndësishëm, por ka ndodhur që Komisioni i Ekonomisë është politizuar çështja dhe debati është vendosur gjetë, si gjithmonë me politikë. Debati për mbetjet urbane është kthyer në një përplasje politike mes mazhorancës dhe opozitës në Komisionin e Ekonomisë. Opozita ka braktisur tryezën e komisionit në shenjë proteste, pasi sipas deputetit Redvan Bode, projekt ligji i prezantuar nga Ministria e Mjedisit është një marifet taksash që bie mbi konsumatorin dhe situata politike në vend është aq e tensionuar saqë nuk lë vend për të tilla diskutime. Konsideroj që propozimi që sjell sot qeveria për ligjin për sistemin e depozitës, një marifet i ri i qeverisë për të vendosur taksa të reja. Pra, ne nuk jemi dakord me këtë dhe ne shënojmë proteste për këtë ftohtë gjakftotësit tuaj, për ndjesit tuaja, ndaj situatës së përgjithshme dhe ndaj zhvillimeve në parlament, ne si
opozit do të largohemi nga ndërje sotme. Kaq ka mjaftuar që majoranca përmes kryetarit të komisionit Erjon Braçe dhe ministrit të mjedisit Lefter Koka të akuzojnë opozitën për dhënje të koncesioneve pa kriter, për të cilat sipas tyre duhet të flasë drejtësia. Një kategori njerëzish si puna ish ministrit të financave të Shqipërisë si mban përgjegjësi dhe drejt për drejt për një barë fiskale që arrin deri në 130 milion dollar të përvitshëm për 15 vite që vijnë mbi kurizën e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Duam që të largojmë një herë mirë nga ky vend ata që hedhin plerat nga penxheria si puna e zotit Bodë. Dhe ata në fakt këndojnë sepse janë akoma të lirë dhe janë jashtë, kur gjërat janë sheshit, janë rrugëve të Shqipërisë. Dhe unë nuk e kuptoj akoma pse vazhdojnë të mos i hiqen koncesionet e dhëna. Çdo kosto të ketë, në këmbë vështrimin tim, çdo kosto financiare, çdo përballje me gjykata ndryshme ndërkombëtare duhet bërë, o sot o kur. Projekt ligji për sistemin e depozitës për menaxhimin e mbetjeve në Republikën e Shqipërisë u miratua me votat e majorancës dhe ka si synim nxitjen e riciklimit të mbetjeve si dhe rregullimin e menaxhimit të mbetjeve në burim që do të kryhet përmes dhënjes me koncesion, një administratori ku qeveria do të vjel 50% të ardhurave. Gjatë paraditës, kryeministri Edi Rama përuroi zyrat e reja të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, ndërkohë që vlerësoi edhe reformën e pensioneve si një ndër më të rëndësishme të qeverisjes së tij. Kryeministri Rama tha se shërbimi ndaj pensionistëve nuk do të bëhet më në strofë kullante erta, por në ambientin që po i ndiqni edhe në këto pamje. Me sportin, pa humbur kohë me Glendi Tafaj, çfarë ndodhi me ndeshjen me derbin, pse u shtypur të premten? Po ndodha ajo që për fat të keq politika fiton edhe një herë mbi sportin. Pasi për shkak të protestës së Partisë Demokratike, derbi i madh i kryeqytetit mes Tiranës dhe Partizanit është postuar me 24 orë, pra do të zhvillohet të premten në orën 19:00. Policia nuk garantoi sigurinë e tifozëve në stadium dhe kjo detyroi Federatën Shqiptare të Futbollit ta shtynte me një ditë këtë super përballje me shpresën që sigurisht kjo të jetë edhe hera e fundit. Për më tepër ndjekim kronikën. Politika ka arritur të fitojë sërish mbi sportin. Derbi i madh i kryeqytetit mes Tiranës dhe Partizanit nuk do të zhvillohet të njëjtën në orë 19:00 sipas skaletës fillestare, por të premten në po të njëjtën orë. Shkak sigurisht është bërë mitingu i programuar për të njëjtën në mëngjes nga Partia Demokratike. Tashmë është konfirmuar edhe në rrugë zyrtare si kjo supersfidë është postuar me 24 orë. Një kalvari gjatë i nisur përpara 10 ditëve ku fillimisht ishte tapeti që Majstavës që dërgoi këtë ndeshje në stadiumin e Peqinit. Por më pas klubet ranë dakord që përballje duhet luajtur vetëm në kryeqytet. Dhe në këtë mënyrë u fiksua data 12 mars, duke i lënë kohën e mjaftueshme tapetit të ri të stadiumit ton kombëtar të bëj gati. Dhe kur dukej se gjithçka ishte në vijën e startit, mitingu i opozitës e bllokoi edhe një herë këtë eveniment madhështor të futbollit ton. Policia e kryeqytetit nuk mori përsipër të garantonte sigurinë e tifozëve në stadium në të njëjtën ditë me mitingun në fjalë. Kështu që zgjidhja e vetme dhe shpresojmë edhe e fundit mbeti kalimi i superderbit një ditë më pas. Ndoshta ky spostim nuk do të ketë pasoja të veçanta. Në fund të fundit bëhet fjalë vetëm për 24 orë, por tek lojtarët ndryshimet e vazhdueshme në agjendë mund të kenë jo pak ndikim, sidomos nga ana psikologjike. Gjithsesi tashmë duket se të premte në mbrëmje do ta shijojmë në maksimum këtë përballje mes dy klubeve legjendare të futbollit shqiptar. Gjithmonë, nëse stadiumi, politika apo ndonjë faktor tjetër do ta lejojnë.